si të kryej pagesat e faturave me Credins Online. Hyni në Credins Online duke u identifikuar përmes kodit tuaj PIN, fingerprint ose Face ID. Përzgjidhni menun në të majtë. Tek menuja Pagesa, zgjidhni pagesat e faturave. Zgjidhni kategorinë e utilitetit të cilën dëshironi të paguani. Vendosni numrin e kontratës, klikoni Kërko dhe më pas zgjidhni faturën që dëshironi të paguani. Të gjitha fushat plotësohen automatikisht nga sistemi. Kontrolloni detajet e faturës dhe klikoni Paguaj. Zgjidhni llogarinë dhe klikoni Dërgo. Pasi të kontrolloni detajet e transaksionit tuaj, klikoni Konfirmo. Pagesa juaj u krye me sukses. Mos harro të ruash modelin e formularit. Credins Online, banka në dorën tuaj.